Grupe shqiptarësh nga Drenica, Artakolli, Vushtria, Shala dhe rajonet tjera të Kosovës nisën për të shpëtuar Sandžakun nga çetnikët. Këtë luftë u theq kryetrimi i Drenicës Shaban Polluzha. Vëllezër, jemi tubuar për të kryer një mision të shpejtë, për të mbrojtur familjet e rrezikuara nga bishat e egra çetnike, që po bëjnë terror të rënd mbi popullatën e pafajshme të Sandžakut. Prandaj nuk duhet kursyer as jeta, por duhet luftuar me nder, si ka hije një populli të vjetër, që ditit luftoj sa heru gjend në rrezik dhe i pambrojtur. Pra, ti mbrojnë fëmijët dhe gratë në emër të njerëzisë. Nëse vazhdojmë rrugën për në frontin e Sremit, do të likuidohemi pa arritur atje. Kurse në anën tjetër në Kosovë, të tjerët pa kurfar mëshire as pengesash do të bëjnë gjakë derdhje mbi gratë dhe fëmijët tanë. Këto janë fjalët e Shaban Polluzhës me 20 janar 1925. Regjimi serb, qysh e okupoi Kosovën në vitin 1912 e këndej, zhvilloi politikë të zhdukjes së shqiptarëve, duke i persekutuar, duke i torturuar në mënyrë individuale e kolektive, edhe më në fund duke i vrarë, duke hapur varre të panumërta. Mësimin e parë pa të nisur në Drenicë pikërisht në prekas tepër, duke vrarë Ahmet Delin dhe fëmijët e tij. Vrasjet masive intensifikohen pas vitit 1918, për të arritur pikën tragjike në vitin 20. Gjatë kësaj periudhe ushtria dhe gjendarmeria serbe vërsulen pa mëshirë mbi popullatën e pafajshme shqiptare, duke lënë shumë kufoma në proborë, shtëpi dhe rrugë. Në fshatin Shtupel të Pejë zhdoqin 52 shtëpi, vran mbi 90 fshatarë. Në Jablanicë Gjakovës vriten 63 vetë dhe digje 20 shtëpi. Në Dumnicë, zagorth të vushtris, vriten fëmi dhe gra, pushkatohet i mathe i vogël, digjen të gjitha shtëpit, edhe shuhet jetan për gjithësi. U bë çështë mundur për t'i shpërngulur shqiptarët nga trojet e veta. U morën masa për zhdukje në intelektualve shqiptarë dhe ndaj të gjitha tyre, që i bën rezistencë kësaj politike. Sollën kolon nga Malizi, Dalmacia, Vojvodina, e vise tjera të vendit, për t'i marrë me tapi tokat e shqiptarëve në Kosovë, dhe vazhdoi hartimi i elaborateve që të tëra tokat shqiptare t'i bëhen serbe. Kjo politik vazhdoi edhe gjatë luftës dytë botërore, duke bërë vrasje masive në të gjitha rajonet e Kosovës dhe duke hapur varrin më të madh kolektiv në Tivar. Kësaj veprimtarie do t'i kundërvihet lëvizja kaçake shqiptare me të gjitha format, në mënyrë që të krijoj siguri për popullatën, që ishte në trojet e veta dhe që nuk donte të lishonte kursesi ato. Në çastet vendimtare të viteve 1910-1911, në kryengritjen e kosovarëve që u zhvilluan Carralev kundër xhonturjve, kontributi i Drenicës ishte i madh. Një numër i madh i tyre, me isha buletinin në krye, i bën rezistencë të gjatë të rreb depërtimit turk në Kosovë, më drejt në Carralev. Lëvizja kaçake në këtë periudhë do të marrë për masat e gjera, sidomos pas formimit të mbretërisë serbo-kroato-slovene. Kësaj kryengritje të armatosur i prindë Azembejtja me qetat e tjera, që u dhiknin Ahmet Delia, Fazli Berani, Bajram Tërnavci dhe Dandoroci, e disa tjerë. Lëvizja qlirimtare kaçake në vitet 20 kishte arritur të tubon të Drenicë mbi 2000 shqiptarë, të cilët zhvillonin luftime tashpre me ushtri dhe gjandarmëri. Zjarri i Drenicës do të mbetej ndezur nga Shaban Polluzha kundër partizanëve dhe çetnikëve slav që pretendonin të zhdukni çdo gjë shqiptare. Kohë më pas, brigadat e Shqipërisë që kishin marrë pjesë në ndjekjen e okupatorit gjerman tani do të dërgohen në frontin e Sandžakut, kurse të mobilizuarit e Kosovës do t'i çojnë në fronte tjera, në përgjith Jugosllavinë. E në anën tjetër, në Kosovë do të vinë brigadat serbo-malazeze e makedonase. Me komandat e posa krijuara thirrën njerëzit djoja për bizeda me përfaqësuesit e pushtetit dhe me njëherë futen burgje, të cilat ishin adaptuar për këtë qëllim. Këto nuk ishin vetëm burgje, por në të njëjtën kohë edhe kasapana. Kësisoj në Drenicë, në pjesën e parë të janarit vitit 45, thirret parije Drenicës dhe futen në burgje të Sërbicës e të Glogovcit, për të likuiduar vetëm pak ditë më vonë. Në një situatë tillë në Kosovë, ishte krijuar pasiguri e madhe, sidomos në Drenicë dhe në rajonet e Gjilanit, të Ferizaj, të Mitrovicës, të Vushtrisë. E viti 45 do tjetë mi për gjakshmi në historinë e Kosovës. Vrasje, burgosje, ndjekje, tortura, reprezalje dhe likuidime pa gjurë me shenjë. Në këtë vit për gjakshmi u pushkatuan mira vetë. Mbi 30.000 u vendosën burgje kampe, po kaq shqiptarë morën botën në sy, shkuan Turqi dhe Gjetiu, shumë të tjerë gjatë luftës vritjen jashtë Kosovës. Të gjitha këto bëhen me qëllim Serbia të bëjë edhe aneksimin e Kosovës, si që
pretenduan kuvendin e Prizrenit 8-10.45. Në emër të mobilizimin tivar vritën mbi 4.000 shqiptar. Në anën tjetër në Kosovë ndërmerën aksionen dëshkuese policore dhe ushtarake, për vrasjen edhe shumë të tjerëve, që në një mënyrë anë një tjetër nuk u pajtuan me politikën e ushtrisë Jugoslave. Janar shkurti vitit 45, luftës dytë botërore i afroi fundi. Bënte dimri ftohtë, edhe i madh që nuk mbahej më. Këto ditë të këtij dimri Drenica jetonte në frikë dhe pasiguri të madhe. Shumë divizione e brigata partizano-çetnike bllokojnë fshatra të tërë. Gjatë luftës Drenicës dogjen dhe plaçkitën afro 500 shtëpi, grabitën ushqime dhe pasuritë të fshatarëve. Morën me qindra bagti, vranë pa mëshirë fëmijë, graj plej, duke lënë prapa një mashteje tragjike të çfarosës. Urrejtja serbe do të vazhdonte gjakderdhjen mbi shqiptarët. Për një rrugë të tillë të gjatë përgatitej edhe brigata e Shaban Polluzhës, e cila kishte bërë mobilizimin e luftarëve të Drenicës. Më vonë kësaj brigade do t'i bashkohen edhe shumë njerëz të Vushtrisë e të Llapit. Parandihej se shkurje shqiptarëve në këto vende bëhej me prapavitë errët. Ndërkohë në Mitrovic përgatitej një atentant kundër Shaban Polluzhës. Shaban Polluzha bënte përgatitjet e fundit për të nisur në frontin e Sremit, ndërsa në Sërbice Glogovc fillon ekzekutimi i fshatarëve të Drenicës nga Ozna famkeqe. Me një herë bëhet me dije Shaban Polluzha dhe po atë ditë ai me njerëzit e vetë vjet në Sërbic, në Skënderaj, dhe aty organizohet një miting proteste ku ftohet edhe Fadil Hoxha, i cili e preu në besë Shaban Polluzhën. Sërbica dhe Glogoci, dy qendra Drenicës në pjesën e partë janarit vitit 45, ishin mbytur nga gjaku. Ozna për çdo ditë merrte fshatar pa fashëm në përshpi, në përrrugë dhe kudo që i gjende, i ekzekutonte. Unë ju referova autorit Muhammed Mjeku. Publikimit tit e zemra shqiptare. Duhet thënë se shumë prej forcave partizane dezertonin nga fronti dhe i bashkueshin brigatës Shaban Polluzhës dhe ata ishin me qindra. Shtabi kësaj brigate ishte vendosur në kullën e Zymber e Hajzer Malaj me i lartësi strategike. Pas një qindrese heroike, më 21 shkurt të vitit 1945, në fshatin Tërstenik të Drenicës, vritet Shaban Polluzha, luftari legendar dhe njëri ndër komandantët më të njohur të zonës të Drenicës, gjatë luftës dytë botërore. Faleminderit.